Na bodybuildingut përmendimi tim është sporti më i vështirë në botë, sepse unë jam stërvit me kampiona boksi, futbolli e tjerë. Bodybuildingu është sporti më i vështirë në botë, se ti gjithmonë duhet bësh diçka të re në stërvitje, të shtosh, stimulosh një peshë të re dhe duhet stërvitesh vërtet me pesha shumë të rënda. Dhe përveç se me pesha shumë të rënda, ti duhet bësh përsëritje të kësaj peshe, jo vetëm ta ngresh një herë, thonë duhet bësh 10, 12. Ta bësh tënde në atë peshë. Ta bësh tënde në atë peshë dhe unë kam diçka, unë çdo stërvitje, pas stërvitjes shkoj e shkruaj, kam një ditar vetëm për stërvitjen. Po. Po them këtu për të parë se nuk e kisha thënë më përpara në për emisione. Edhe shoh ku jam dhe gjithmonë erën tjetër fus diçka të re në stërvitje, kupton? Ka. Po këtë ke sfidë me veten tënde. Kjo të bën ti je ky që je. Kjo absolutisht bën kjo që jam.